Hello, përshëndetje dhe mirë se vini në një video tjetër. Can you say hello, Bobby? Ha, thuj. Say hello. 1, 2, 3. Hello. Come on. Say hello, Monika. Babu. Ajta, si poshtë le mamin e babin bëjt punë në tyne. Qa do më thush? Sot kemi një video shumë të thjeshtë. Ju kam treguar? Besoj se ju kam treguar që kemi blerë ca rrobat e hamaja. Po. Edhe duham që t'i provojmë. Më në fundi kemi mbajtur deri ditën e diel që Marion mund t'i provonte. Si je barkut para. Oh, Mami, what are we gonna do today? I'm gonna show some of the clothes that Mommy bought you. Yeah. Yeah? Iku, u trem, ka që ishte. Tani, ideja e këtyre robave ishte sepse Mario kishte ngelur me ca tuta të pushkavitura, si i thuen, që e bërë kështu pupra. I kisha përdorur shumë herë, pa, shkatruara të standardizuara, të degeneruara. Të ironizuara, të diskriminuara. Shtu që indi nevoja që t'i blinim edhe tuta, edhe disa hudi. Tani tutat ja blem të Tike Maxi, besoj se keni parë tek videoja para kësaj. Dhe tani i blem ca hudi tek hamaja. Ja kam bler unë me shihet e mia, edhe me ato që ishin on sale. To janë shihet e Verës. Edhe tani do t'i provoj Mario. Kështu që ne kemi një pako plot madhe këtu. Kemi një pako këtu, të cilën dhe ja u tregoj. Ta-ta-ra! Okej, mirë. Tani, kemi red hodin e chili peppersit. Është shumë i bukur. Shikoni? Ha? Por? Unë jam pak fare, qik më i shëndosë kaj. Tani, unë ja kam marrë gjitha lëja, edhe kjo lëja është e shkreta. Të gjitha janë nga hamaja. Edhe kjo lëja është... Më falni, ma hidh këtu? A, do t'a veshësha? I rinë qike vogël. Hop! Ndërkohë që Mario vishet, ka më një gjëra, jo vetëm Mario. Mario vesh? Gati. Shiko, nuk e ke keq, po e ke shumë... Hello. Can you see my name? Hello, që ka vajza, është lirë me buskuqin tim. Edhe kjo është, po më duket sikur jam kështu. Gati për të rraur atje në stadium. Ose vetëm kur të filloj të shkepet tej. Jo, se e ka të lirshme prap. Po... E ka të lirshme, po... Duhet hudi është për të ndonjë lirshëm. Po. Pëlqen, si formë. Por... Nuk e di, ndoshta edhe nëse gjen ndonjë ekstra larg. Po nëse gjej ekstra larg e marr, nuk ka problem. Shiko kjo studenti bashkë. Tani, ju tregoj unë një bluzë tjetër. Është që ta vesh. Është një bluzë e zezë, ky ishte fustan më saktë, që ti ta veshësh me streçe, bla bla bla. Mi po, unë këtë e pash tek hamaja vet, kur shkova për vitrim, më pëlqeu shumë materiali etj. Don't turn it Mirë po, mama, no, unë sa u zgjata ti me mam direkt. Edhe puna është që... Give it to daddy, please. Është medium, dhe mua më rrim më shumë bluze se sa fustan, dhe është më mirë se unë përse do vishja fustan në kështu të trikotuar. Ka këtë zinxhirin këtu, më pëlqen shumë dhe besoj që me xhinse dhe me gjëra tilla do shkoj shumë. Edhe... është kështu ose e mban dhe të hapur, për shembull do preferoja... kjo etiketa mbrapa. Do preferoja në çik të hapur. Tani nuk e di sa e dalloni ju atje. Mua më vjen deri këtu. Domethënë mund ta veshësh edhe me streçe sepse të mbulon ato gjërat që duhet mbuluar. Mirë po... është super rehatshme. Një gjë që mua më pëlqen gjithmonë tek bluzat është që i kam mangët e shkurtra kjo, sepse ajo gjëja që unë bëj me bluzë është kjo kështu. I tërhiqi dhe ju mangët kështu. Tani na vjen Mario me hudin e ri. Mario Besha. Shiko, kjo si ato tipat nga Bronxi, ke pasur që është kështu. S'është Bronxi. Po janë këta. Okej. E shkoj që rruga, unë qa thashë? Bluza e shkurtër, rri poshtë, a e tu kuptu. Edhe kjo është kështu, kjo kapelja është me rëndë se vetja ime, kupton? Vërtetë? Shiko, mua më pëlqen se kjo të rri shumë nice këtu, këto qik,
Kështu profil kaq. Shiko, i ri vërtet shumë nice. Baza e kësaj është e kapuçja. Po e ke parasysh ata murgjit e nomino padro, është fiks ngjyra, është fiks e kapuçja kështu. Edhe janë. S'më kishte shkuar më. Kjo Marion me ato tutat jeshile do të shkoj shumë mendoj unë. Po, jo. Më ka bërë gruaja lux. Okej. Vazhdojmë me këtë këtu. Okej, Marion po zhvishet, po ja u tregoj unë. Kjo është një bluzë e kuqe, nuk ka atë kapuçi, Me ferrari me gjera. Mua më duket super e butë në material, ka këtë materialin e ngrohtë. Të gjithë janë masa L për Marion. Edhe e kuqe, e thjesht, formula 1. Është formulë 1 pra. Këtë stampën e ka shumë të lezetshme që e prek. Shumë e lezetshme. Edhe provoje. Tani duhet të blej pak tuta zeza që t'i shkojmë me këtë kuqe. Shikoni tani? Është shumë e lezetshme. Është ngjyrë e kuqe. Fla. Ngjyra e kuqe shumë të ngjan. Ngjyra e dasnisë është ajo nana. Nuk e ke dëgjuar këngën ti më. Po se kam dëgjuar më. Jo, është shumë e bukur. Ço si ndjem? Si ndihesh më? Se ta se kuptoj si ndihesh, si dukem thuj. Si dukem? Si një djalë bjond. Si një djalë i ri. Po pse më kuru plakë ti? Avash. Sa jam 47. O tash mos ja fut kot se mendoj vërtet ta 37, 36 je më akoma. Edhe këtu? As kjo s'më zën, imagjinoni sa tru kam. They are ready to burst out. Prandaj vem kapelën të ditë si ke këto vlogët këtu kanë ikë kështu. Pse ti ikin këto vlogët gjithmonë te ky pozicion ti ikin kështu? Po sepse flej gjumë në atë pozicion, ndoshta. Prit, mos e hiq. Kjo është një ndër bluzet që Mario si pëlqen më shumë. Pritë mami. Blerje bianca kena video këtu e burr. Ndërsa kjo është një nga bluzet që ka qef që vina. mua më pëlqen më shumë. Është super e Këtë do që Mario më shumë? Çfarë duash ti më gjithë? Jeshile. Ka këtë xhepi këtu. Po unë këtë nuk duaj që ta përdori sepse kam frikë se mos prishet shpejt. Atë do prishun palin. Po e prishe pastaj kapi hidhe bluzën. Divorcim Mua më direkt. pëlqen shumë kjo. Më pëlqen shumë ngjyra, më pëlqen gjitha. Ndërkohë që Mario është atje, t'ju tregoj një fustan që u mora për Biancën. Kjo është masa 4 me 6 vjeç. Mami do ma del në shkafen me mam ta marr mami që tu se ti. Po pin kafen edhe se është mëngjes. Është një fustan i tillë. Është super i bukur, më pëlqeu shumë. E kam marrë pak lek, përgjithsisht e kam marrë pak lek. T'ja u tregoj çik dhe tokzën e rripit, o zoti i madh ka rrip. Do ketë rrip. Sa do mbaj kjo? Ka 2 xhepa këtu. Një këtu dhe një këtu. Është super i lezetshëm. Edhe ja 2 sekonda. Ka një fije si shkëlqim, si fija ari, është super e bukur, kështu që këtë e ka Bianca, normalisht që dhe e veshim nga vjeshta edhe mbrapa. Tap tarap, tap tarap, tap. Po me vis kjo. Kurse tani, bluza. Prej. Jo bluza, është sweatshirt. Sweatshirt. E ke pasur? Ama jo shumë e bukur, më pëlqen kjo. Sweatshirt. Këmishit bën me djes, paka shumë, më jo. Sweatshirt. Kurse këtu ka këtë pjesën kështu, e shikoni, është kështu. Mos e bëj me dhunë atë. E do e prishësh E kam bërë aq më me një qetësi të papare kam bërë. Mënyrës se si e kam hapur, nuk e di nejse. Sikur po prekja një nejse. Shumë e bukur. Një orkide. Edhe më pëlqen. Faleminderit babush. Pastaj Kjo është dhurata ime për ditëlinjën e Marios që e ka në qeshor. 15. Çfarë një ndoj dhurat? Sa budalla që je për atë zot. Okej, kaq kishe ti Mario. Ka edhe një këmish. Kjo është një këmish me buburreca. Tani, këmisha nga një steca ishte bërë 5 pound, prandaj e morëm. Edhe duke qenë se mund ta ndroj, edhe kur t'ikim në Shqipëri me në një gjë të lehtë, të thjeshtë. 2 sekonda, ta them deri në fund. Ka këto kopsat këtu. Kopsat mbyllen, e keni parasysh si mbyllen kështu fap? Jo. Flulup. Kullup, nuk e se mbyllen. Ka një xhep këtu fap. Edhe është me mëngë të shkurtra, edhe është super e madhe, edhe vishe Mario. Ju tregoj një tjetër fustan të Biancës. Ky më pëlqen shumë, është velvet, se e bie dhe drita dhe shikoni tamam. Edhe ky është 4 me 6 vjeç, është kështu i gjatë, ka këto frutat këtu tek jaka.
fruta quan, frula, nuk e di, po është atë gjë domethënë. Edhe është super i bukur, është i derdhur, edhe vjen super nice. Super. Edhe ky do jetë për Krishtlindje të ardhshme tani, jo vetëm për Krishtlindje, po. Se kanë tjetër radhë. Erla. A më rri mirë. E di si njaj? Si ata amerikanët që vënë në përpushime, ku di una? Po ti gjithë mishat verore kështu i kemi me gjëra. Ja, Shiko tani. Këtë këmishën, jesë mami. Këtë këmishën unë e pash të reklamuar tek faqja e HM-s, dhe i burri kishte veshur me një bluzë të zezë të thjeshtë, poshtë dhe i kishte të hapur këtë. Dhe i ke hapur gjitha? Po pra, po i kishte me bluzë të zezë, me mëngë gjata dhe thjesht i kishte veshur sipër. Okej, gotcha. Po jo më se unë e dua kështu. Vete të gjiri lalzlit. Me këmish me bubureca. Edhe ta atë pulën e në tavë. Nuk hajnë bull tavë të. Hajnë, do të pejnësh e sot. Po na ka ardhur me fatura e kopshtit? Na ka ardhur vojsi, s'na ka ardhur vojsi. S'ka vojsi, e? Jo. Dolu nga një muhabet tjetrin, Mario. Nejse. Kështu është Marion, sepse është binjak. Tjetër. 2 palë tuta për Biankon, janë tuta të thjeshta, një palë kështu. Leila, s'po vjen temri, një palë blu. Këto janë 4.600, jo 5.600 këto. Kështu që për... Po mos të gënjeshe tani. Për vitin tjetër, jo, mos është gënjeshe. 5.600, tu e mirë pra. Unë kam qef që Bianca të rri lirshëm në rroba, në mënyrë që ajo të bëjë të gjitha aktivitetet që do thotë. Të hidhet, sa vuri kjo? O zot, ka vënë atë krokodilin. Nuk ta pa. Që Bianca të hidhet nga një tavolinë në tjetrën, që të hidhet nga një divan në tjetrën, kështu që këto ishin. Rrobet e Marios, këto ishin rrobet e Biancës. Dhe gjëja e fundit që kam ngelur është një golfi imi. Super i thjesht. Ju thash që këtë e kam më, edhe është më se mjaftueshme, po ta kisha lëja, që është masa ime, do ishte shumë e madhe. Vërtet do ishte shumë e madhe. Por që edhe do ishte vetëm për të... Unë këtë e vesh me streqe, e vesh dhe me streqe se më mbulon. E vesh me xhinse, sepse e nxjerr çik kështu dhe e fut çik në xhinse brenda dhe duket nice. Dhe mund ta veshësh edhe me një gjë tjetër që është i rehatshëm. Tani kjo është një golf i tillë, ky është më duk çik i shkurtër kur e bleva me thënë drejtën. Golfi na ka shumë fat. Vënë të gjatë. Kam një fund të zi që mund ta vesh edhe për në zyrë këtë, që është nga këto të ngjiturit që është deri te gjuri. Pencil skirt, se s'po mbito po si bëhet këtu shtëpia me një gjë që tregoj unë. Domethënë ky vjen deri këtu, nëse vjen pencil skirt e marrim deri këtu te gjuri, edhe është sërish nice. Ky ka këto mëngët që mua s'para më pëlqejnë kaq të gjata. Dhe unë pastaj i kthej kështu, me se s'bën që i kthej kështu. Mirë po, mua bezdis kjo etiketa këtu. Se unë tash i do i fus për të larë këto diet. Edhe më pëlqen shumë që më shkon me fytyrën, më pëlqen shumë që është golf edhe do më mbaj fytin ngrohtë, me një varse të gjatë këtu, që unë i kam shumë qef golfet me një varse të gjatë do jetë shumë nice. Edhe është materiali trash, le të themi, por jo shumë që të plasi vape. Është goxha i mirë. Tani unë shpresoj që këto të thahen shpejt, sepse përgjithsisht të materialet thahen shumë shpejt. Edhe të mund ta vesh nesër që të shkojnë punë. Mirë po më pëlqen shumë. Është super i lezetshëm, është super i rehatshëm. E shikoni që ka sa të duash mundësi. Mund ta veshësh edhe me xhinse, unë për vete kam marrë që ta vesh me atë fundin ose me ca funde me pala që i vë brenda dhe duket vërtet nice dhe duket cozy për këtë periudhë. Por që është fantastike, super e rehatshme siç e thash. Edhe këto ishin. Tani këto ishin të gjitha gjërat që neve kemi bler te HM-ja. Kam bler dhe një 2-3 gjëra tjera, të cilat nuk do ja u tregoj tani, do ja u tregoj më vonë. Edhe të gjitha në total, bashkë me ato gjërat e tjera që janë goxha, nuk janë pak, që kam bler, më shkuan 130. Të mendojmë që Mario ka marrë 4 hoodie dhe ato red hot chili peppers unë do ta kthej sepse i rri shumë e ngushtë Marios.
Kam bler Biancës 2 fustane, 2 paltuta, kam bler vetes 2 2 bluze. Edhe gjitha këto për 130 mendoj që është goxha mirë. Po të mendojmë sa, domethënë Bianca 4, unë 2, Mario 4, 8, 10, 11. Domethënë 11 gjëra plus që kam ca çorape që kam marrë te HM-ja, kam ca rroba, ca gjëra kështu që janë edhe për dhurat, mirë po unë nuk dua t'i tregoj, sepse po i tregova pastaj do dalin sheshit. Edhe të gjitha këto që janë të paktën edhe një 6-7 rroba tjera që unë i kam marrë atje, 6-7 gjëra të tjera, në total kanë shkuar 136 pound. Kështu që 7 ato, 11 to i bie që unë pothuajse 11, më falni 18-19 gjëra, unë i kam marrë me 136 pound. Besoj se është një çmim fantastik, një çmim super i mirë. Unë këto e kam marrë online, sepse nuk isha nerva të shkoja në dyqan. Sepse nuk isha kohën, sepse unë kur shkoj në dyqan duhet më çoj Mario, e bla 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 si puna si këtyre. Mirë po në momentin që juve keni mundësi të shkoni në dyqan, apo nuk keni një punë gjatë ditës për shembull, dhe mund të shkoni nëpër dyqane, më besoni gjeni shumë më shumë gjëra, shumë më të mira ndoshta dhe me ulje shumë më të madhe. Hajde Marion. Hajde se mi mirëpafshim. Tani, kaq ishte videoja për sot. Unë do i fus pjesën, jo pjesën, unë do shkoj t'i lajt gjithë, që më. Unë do shkoj tani t'i lajt gjitha këto. Do me thënë i lanë lavatrice, jo unë thjesht gradoj lavatrice. Si do lash. Shiko, vërtet i lanë lavatrice, po unë lodhe me të futur, me të rregulluar, me të graduar, me të hapur, me të sistemuar. Kur është puna për të mbrojtur veten? Nuk e s'mo. Nejse. Bon. Kështu që kaq ishte videoja për sot. Video e shkurtër, por shpresoj shumë t'ju ketë pëlqyer, t'ju ketë inspiruar për të marrë gjëra sa më të lira dhe sa më të mira nëpër gjithë dyqanet që janë tani. Mos harroni që deri në fund të marsit dyqanet do bëjnë ulje drastike sepse është viti i fundit. Domethënë është fundi i vitit financiar. Viti i fundit financiar. Kështu që nëse ju duhen gjëra për gjatë vitit, merrini, unë ju puth fort. Dhe unë ju puth fort. Bëni një subscribe. Më bëni subscribe dhe ju e burr. Bëni një subscribe. Kaq, bam. Na ndihmoni edhe neve. Na ndihmoni edhe neve. Edhe plus që neve ju japim ide të reja dhe gjëra të tjera, sidomos për ata që jetojnë në Angli, kështu që ju puthim fort dhe bashkë jemi në videon e radhës.